njerëzit edhe pse posedojnë këtë shqi se kanë humbë rrugën, nga se ata nuk kanë pranuar të ndriçojnë rrugën e mendjes së tyre me dritën e shpalljes. Se Allahu Azza wa Jall neve na krijoi dhe nuk na la të hutuar në mes rrugës. Para të Musaj a.s. kur u taku takimin e parë me Firaunin, Firauni që i thonë të vetës, unë jam Zoti më i lartë, e pyeti Musaj dhe tha, wa men rabbuke ja Musa, kush është Zoti jot ja Musa? Ndëgjon e përgjigjen e pejgamberit Allahu të diturit që Allahu e mësoi Musaj, tha Rabbi alladhi a'ta kulle shay'in khalqahu thumma hada. Zoti im është ai i cili ka dhuruar dhe ka përsos krijimin e tij. Zoti im është ai i cili ka përsos krijimin e tij dhe pastaj ka udhëzuar. Pra ndëgjon e Ibn Qayyimi i cili thot, logjika e njeriut nuk ka mundësi ta gjenë rrugën e udhëzimit dhe vetëm me dritën e shpalljes. Dhe gjithashtu dhe shpallja s'ka mundësi të kuptohet dhe vetëm me dritën e mendjes. Dhe njëpe po përsërit, Ibn Qayyimi e thot këtë fjalë të artë. Logjika s'ka mundësi ta gjenë rrugën pa dritën e shpalljes. Dhe shpallja nuk ka mundësi të kuptohet pa dritën e mendjes. Këto janë bineç që hecin bashkarisht. Sërë që këto bineç të ndanë njerëzi hutohet dhe nuk e gjenë rrugën e udhëzimit. Po ja bashkan gjithë dhe atë të cilën e tha Ibn Qayyimi, që na thjesoj që ta kuptojnë dhe tha, logjika e njeriut i përngjet llombës, ndërsa shpallja i përngjet gazit, vajit. Sa ka mundësi të ndriçon në llomba fa pa vaj, po sa ka vlerë dhe vaj gazi pa llombë. Këta të dia janë të lidhur njëna me tjetrën. Dhe thot Ibn Taymija vëllezër të ndershëm, shpallja pra Kur'ani dhe Sunneti pejgamberit Allah, për logjikën e njeriut si kur drita për syrin. Njoni në tunel, hin podrom, sint, i ka top, me gjitha ka, kur dale për podromit gunga. Qka u bone thajt se pa është një stup. Pra vleho të ndërshëm kisit, as i patën balë, tha i pata, a mos kish dritë. Pra ata e rësuar janë ata të cilët kanë logjik të mbret dhe janë të zgjuar, që Allahu i përshkun jo besimtar thot ya'lamuna dhahira al-hayati ad-dunya wa hum anil akhirati ghafilun. I din sekretet, esencet, detajet e dunjas. Ama ndaj ahiretit janë të qorodisur. E di përse? Përse nuk janë ullë dhe nuk kanë pas kotën dëgjojnë wahjin shpalljen. Para ti Ibn Taymija thënë të wahji shpallja për logjika në si kur drita për syrin. Pra syri e jep efektin kur ka dritë. Dhe kur ka nuk ka dritë nuk e jep efektin. Pastaj vazhdon Ibn Taymija dhe thot, po ashtu vëllezër të ndershëm logjika është për wahjin, për shpalljen dritë. Sa drita jep efekt të njeri i verbër. Reflektorin me jashtu atinësia, po shef të shka thot jo, kur gjo. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, po kjo pjesë është arsyetuar ku Allahu Azza wa Jall i ka sprovu. Pra këto janë begati madhore që Allahu Azza wa Jall në ka dallu nga shumë krijesat dhe në ka dallu Allahu Azza wa Jall neve të veçan që në ka dhonë për zgjedhje. Thotë Allahu në Kur'an i Kerim, fehedejnahun najdejn, ne ja këna tregu njeriun rrugën e hajrit, rrugën e xhennetit dhe rrugën e sherrit, rrugën e xhenemit dhe i këna lon ati të përzgjedh, halli jem dhe halli jot përzgjedhet. E pastaj ne me këtë begati të Allahut Azza wa Jall rebelomi dhe nuk e përzgjedhmi atë që na i përzgjedhi Allahu dhe na përzgjedhi pejgamberi Allahut duke ngjekmi sunnetin e pejgamberit Allahut. Pra përgjegjësia jote jetë në përzgjedhjen tonë vëllai dashur musliman,
këtë përzgjedhje nuk e posedojnë as melekët. Melekët nuk janë ato që Allahu ja ka dhonë këtë mundësi që të përzgjedhin. Ato që përzgjedhin dhe që marrin përgjegjësi në supat e tyre janë vetëm njerëzit dhe xhinët, dhe kjo është një madhërim, një madhështi që Allahu Azza wa Jall e nderoi birin e Ademit, po e nderoi edhe diçka më të çmueshme, vëllezër të ndershëm, vetëm njeriu që Allahu Azza wa Jall e ka nderuar me pejgamberllëk, e ka nderuar me shpallje dhe me fe. Baktia ka ndonjë fe? Shpendot a ka ndonjë fe? Pra vëllezër të ndershëm, Allahu Azza wa Jall neve na ka nderuar me fe. Megjithatë, kjo begati që Allahu na dalloi nga shumë krijesat e tij na nuk i japi rëndësi, dhe Allahu Azza wa Jall na shenjtëron jetën tonë